Shumë pak ditë në ndajnë nga mbyllja e Big Brother VIP Albania dhe ne kemi ende hyrje të reja. Kjo për faktin e vetëm se shumë banor janë skualifikuar nga loja sepse kanë shkelur rregullat nga Big Brother VIP Albania. Pra nuk janë larguar nga televotimi, por janë larguar vetë. E para që është larguar vetë ka qenë Jacqueline Gjolla, e cila në fillim nuk është ndjerë mirë dhe më pas ka dashur që të largohet nga shtëpia. Pasaj ka qenë edhe Kevine, e cila u përjashtua nga Big Brother VIP Albania për faktin e vetëm se i dha një shuplak Luizit. Pasaj mund të themi se largimi radhës ka qenë nga Valbona Mema, e cila u largua dhe vendosi të linte në mes eksperiencën e saj në Big Brother VIP Albania, sepse një e afërmja e saj kishte një problem shëndetësor. Pasaj, dy largime të një pasnjëshme ka qënë Ermiona dhe Eva Likaj, të cilat janë larguar nga vëllai madh, për faktin e vetëm se kanë shkelur rregullore. Prandaj kemi patur shumë largime këtë vit dhe sot pritet të ketë hyrje të reja. Midis tyre do tjetë edhe aktori Elvis Pupa, ndërkohë ndër të tjera, dy vajzat e tjera që pritet të hynë dhe të bëhen pjesë e Big Brother janë pjesë e kastit të Top Channel. Prandaj, do të shohim ditën e sotme se cilët do të jenë banorët e rinj që do t'i bashkohen shtëpisë së Big Brother.